Shkodra i ka dhënë lëmtumirën e fundit mjeshtrit të madh të futbollit Ramazan Rragami, të ndarë nga jeta mesditën e së shtunës. Në ndërim të tij, klubi i futbollit Vllaznia dhe Bashkia e Shkodër kanë organizuar në hollin e stadiumit Lorëbriçë homazhe, ku kanë marrë pjesë përveç familjarëve edhe qindra qytetarë shkodran. Nuk kanë munguar për të dhënë lëmtumirën e fundit edhe presidenti i Republikës zoti Ilir Meta, ai Federatës Shqiptare të Futbollit Armando Duka e shumë të tjerë, të cilët kanë vlerësuar maksimalisht figurën shumë dimensionale të Ramazan Rragamit. Nuk mund të mos vijë sot në Shkodër për t'i dhënë lamtumirën e fundit një futbolisti legjende, një trajneri legjend, futbolist e kampion, edhe si lojtar, po edhe si trajner, një emër që bëri histori për Shkodrën, po edhe për gjithë vendin tonë, siç ishte profesor Ramazan Rragami. Sa herë të kujtojmë atë barazim historik me Gjermaninë në vitin 67, që skualifikojnë në kampion të botës, do të kujtojmë gjithmonë në Ramazan Rragami në shumë triumfues. Nuk është e letë për asë kënd, për asë një qytetar shkodran, për asë një tifos futboli, apo qëllë dhe qytetar Shqipërisë, si të përcjellë sot, një nga njerëzit më me kontribute në shoqërinë shqiptare dhe jo vetëm në futbol. Zani, jo vetëm pse formalisht në çdo ceremoni mortore thonë fjalë të mira, por Zani nuk ka njerëj në botën e futbollit që të mos thotë ishte njerëj i mirë, ishte njerëj i shoqërisë, njerëj vërtet i komunitetit sportiv. Por jo vetëm kaq, Zani ishte ka qenë futbollist shumë i madh, çdo shkodran po të pyesish nuk besoj se nuk do të lejë nuk do të kaloj dhe s'do ta rëndisin e emrat më të mirë të futbollit shkodran dhe të ati kontar me kontribute të jashtëzakonshme në futbollin e luajtur, si trajner i ekipeve kombëtare, si zyrtar i Federatës Shqiptare të Futbollit dhe me shumë kontribute në jetën, le të themi, shoqërore në përgjithësi. Është humbje e madhe për ne, humbje e madhe për familjen e tij. Sot përcjellim në banesën e tij të fundit mjeshtrin e madh të sportit, qytetarin Zotnin, njeriu që i dha qytetit, po edhe kombit me ndaj, gjithë Shqipërisë, po edhe tonë shqiptarve, emocionet tjerë zakonshme, me atë çfarë arriti ai të bante për mes sportit. Pa tjetër, Ramazan Rragami ka për të kujtu nga gjithë brezat edhe nga ne që ishim fmi, si një ndër ata njerës që me qytetarinë edhe me atë çfarë përfaqësonte, me punën edhe mjeshtrinë e vetë, arriti që të përçoj tek brezat, emocionet jashtëzakonshme. Edhe sot që ne e përcjellim në banesën e fundit, ai simbolizon për ne një vlerë të jashtëzakonshme për qytetin edhe për tanë shkodranë. Sot është një ditë e trishtë, sepse si që thate ju, Ramazan Rragami ka qenë një nërë emrët më të mëjtë futbolit shqiptar dhe sigurisht klubit futbolit Vllaznia. Kontributi i tij ka qenë jashtëzakonshëm. Brezi i tij e kujton edhe më mirë ato gjërat veçanta që i ka bërë Zani, sidomos tek pjesa penaltive me Besën apo tek kualifikimi në U21 si trajner, ka qenë një familjar shembullor, ka qenë një njerëz i përkrym. E përfaqësoi me dinjitetin më të madh qytetin që deshti aq shumë, futbollin mjeshtër i shquar i të cilit ishte. Futbollistët janë jo vetëm jo të dashur, jo vetëm për mjeshtrin e lojës dhe të topit, ata janë ardhëtar të flakt, ata janë njerëz qytetar që lartësohen gjithnjë më shumë me hymnin dhe flamurin, ndofta më shumë se kushdo tjetër. Ja që vdekja e Ramazan Rragamit po dyshim që është një vdekje e parakoshme. Pa mbërësisht se kohët e fundit edhe vujti, për mosha ti është përsëri ishte e re. Vetë, humbje të madhe, kuptohet, është për familjen e tij, për familjarët e tij, të afërmit e tij, që po dyshim janë kryesorët që ndjen këtë vdekje të parakoshme të Zan Rragamit. Por gjithsesi, Zan Rragami, për vdekjen e Zan Rragamit, kuptohet që edhe sporti shqiptar a i shkodran në rrallë parë e ndjen edhe është një humbje e madhe për gjithë ne. Për me folë për Zanin, në kam me folë edhe me ditë tana dhe me mujë, se kene kalu një kohë shumë zjatë bashkë, kur ishim futbolista dhe ma vonë kur ishim edhe taj njera që vazhdu me bashkë.
këna pas knatësi në sa dush, këna pas dhe gjana tjera që kanë nëllë nga sportit, jenë mësë një djetërit, po flasë që gjithë murën ata problemet tona që këna pas me sportin. Unë jam i knaqën se kam punu me te, e kam pas, si më thanë, edhe kapitinë skuadrët, këna marrë 3 kupa me të 65 sa dushin, dhe mësë dhe si të lera këna marrë 3 tjera. Që që njëhem njërë kajtë. Se besoj me gjithë se ka shumë mujë që ka është derë që i thojnë në shtratin e vdekjes, përse për përhalas që nuk e besoj që në dhe një gjithë atyre. Një mori i kujtime që në kena kena dhe shokë fmi një jetë, ju vetëm si kena lujtë bashkë, kena lujtë edhe me Vlazin, kena lujtë edhe me Partizane, pas që në dakur ta një dhe. Zani ka qenë një intelektual i përkrym. Jo vetëm në lojën e futbolit, por në gjithë sferat e jetës. Ai ka lanë kush e ka njoftë, ka lanë kujtimet të jashtëzakonshme. Më bani për shtypje, a gjimë fagë më morën telefon. Ai ka nëjë 3 vjetë të Partizani. Për shtypje të matë një, që të reguat e jate për Zanë Rragamin. Kja që një humje e madhe për këtë lojtarë, një lojtarë i famshëm i Vllaznisë, këtë kena pas edhe si trenjer. Pra një mosh kena kënë një këtë brenzi jonë, me dhe për e kena respektu, e kena shumë një lojtarë që i ka dhanë Vllaznisë, lojtarë që në tanë grumullimit që i kena bane për Velipojët nej, a i ka kënë i grumullu me kumëtarin. Unë nuk e di që i kena nej në herë bashkë me dhe në për hotelet Erasmus e të thethit. Më në mëndë ka kënë një lojtarë që rralli vjen Shqipnis. Unë kam betë pa fjallë, unë ishe para dyafshë e takova, sari pa me iket nuk më gjetë e gjumi, se kam pas një karjerë me te, mos e 7-8 vjetë kam lytë me te, e kam pas ofër, shokin ngusht, djali shpyqyshëm të ndetimet, një futbolist si nuk e rritë ma, por jetë e pas kërta. Shumë kujtime besoj me Zanë Rragamin? Mos pyt gjegji, sa nuk zdi që të thamë për te, një edukator, një djallë i është zakonshëm, dherë ekipet të nështore respekt të jashtë zakonshëm për te. Nuk guzot e kush mira, për i mrapa, si tanë neve tjerve. Nuk di që me thonë për te, se jam shumë jam pësionun. Me emocionet që kam, është e vështirë dhe t'ju spjegoj se që kam hekon me te. Në kuptimin e mirë të fjallës. Se për vetë faktin e i më kolon shtymin e parë që kam kenë, unë dherë ku jam sakë. Por kam shumë mirë njohje, kam shumë gjana me spjegu për te, sa që ashtë të vështirë që ti rështoj të gjitha. E ka ke një kolegë, një prindë jemi, fjedhimisht, nëse ne u bëme, po thuj se kolegë në një fjallë, por në iku, që nuk ishte, që aji e mori shumë shpejt në fjallë, që nështë ne në nëshkon, edhe për Shkodrën, edhe për gjithë Shqipërinë, se dihet se kush ka kënë në futbol dhe kush ka kënë trajner dhe kush çfarë i ka dhënë futbollit. Ishte një novator, do thoja, i cili përzgolli aq grup lojtarësh të cilët ato mas këtyre eliminatoreve kaluan te ekipi kombëtar ku për 10 vite të ardhme ato kanë qenë promotor të ekipit kombëtar. Mendoj që edhe pas lënjes së trajnerit them që ka qenë një personazh shumë vital në intervistat e tia, në komentet e tia, të cilët i ka shërbyer futbollit. Sot është një ditë e rëndë, një ditë e zezë për futbollin në Shkodran, aq më tepër edhe për futbollin shqiptar. Një figurë e madhe, shumë e madhe e futbollit shqiptar, siç ishte Ramazan Rragami, një futbollist shumë i mirë, një trajner shumë i mirë, një njerëz jashtëzakonisht i mirë. Fatkeqësi në këtë ditë të vështira për familjen e tij, por edhe për humbjen në një pjesë të futbollit shqiptar. Po, keqardhje jashtëzakonisht e madhe, një moment shumë i vështirë për ne, në pothuajse në rritje me profesorin. Edhe megjithatë jeta kjo është disi vjen. Vjen keq kur përcjell njerëzit e dashur tujt dhe normalisht radhës në të arrosha që të kujt ta myllshim jetën gjithë si mylli ky kollos. Ishala familja ti i ka veç gëzime edhe i ka me e që ka. Dje ka hum një nga personajët me të bukur futbol, një nga legendat e futboli Shkodran dhe Shqiptar, si Ramazan Rragami dhe gjerë rastin më nështaj familjen Rragami, shpirit i përshohë të pache. Sinqerisht, dje kur e morën vesht, që ajo ndo nga jeta, më këti përjetova disa ndjesi si kur të kisha hum një njëri timin, pa vërqesi nuk kam pas shantin
edhe knatësin të shikoj duke lujt në stadion, vetëm nga ato fjalë që më kanë treguar tiot, mendoj se ai është një ill për gjithë ne. Figura të tilla besoj se e kanë qullë Vaznin, emrin e Vaznis aty ku është. Ramazan Rragami u nda nga jeta në moshën 77 vjeçare, pas një sëmundje të rëndë, duke lënë pas një hidhërim të madh jo vetëm tek familjarët, por edhe tek gjithë sportdarësit që edhe kujtojnë gjithmonë si mjeshtrin e madh të futbollit.